shumë shlirë flasim në mes vetë. Edhe kënë është e ka posë a shlirëja me këta dy dhe me ndonë se me këtë jemë mu i më kënë ka që shlirë. Edhe dy fjallë këtina, mu nuk më kanë pëlqyë. Në është ta oke, okay, unë e ku mujtë me dalë takim me këta, në është ta im konë interesume për këta, a mo do shembol që përmerë për femnave, nuk është që përmarë vendim shpej. Se dhja i menon këtu, ma te për pikëtë që në hajgore. Shumë, po dhëtë me, kur të folje, e ko një varë sarkozë me mësë punë. Oke, okay, Valan. Dhe më tonë është në sarkozë. Edhe prezentimin e këmë si biljardë. Nuk është Valan që përmarë vendime në shpej. Nëse smonësh kur të folë, unë kam thënë. Po, kur ti fol fjalë me sarkazëm, mua më timon ndryshe. Po de, kanë. Edhe Valen do të thonë, "Ok, unë jam kënë interesuar me njëf këto, më shumë ti sa në vene, po do të thonë Valen nuk është që po marr vendim shpejt, po unë ani më thërësisht e kam, unë me këto kurrë një takim zbaj, thjesht e respekt, jo si njëri, po si ama. Ne sa i kemi këto fjalë njëri tjetrit. Jo Valen, nuk është Valen sa vetë do të thënë, që unë Valen, unë jam ajo fëmia që edhe provokoj jashtë, nuk do të thonë studi se po. Po ti ke provokuar edhe jovën e parë. Vesh mboz temë. Po është ty për burr, ti nuk jam dot jo, më është burr. Te respektoj shumë. O ti nëse do me fol me Zot madh, Orba të fol edhe me Zot madh, Orba nuk e ka problem me kopë me të. Po ti jam vetë. Po me çunë të Orba se gatshëm me kopë me të katrit, apo kupton? Po lidhja më revertite, apo do të vërtet, hajde vërtet zonë. Po Orben, e ulzon na den, e ulzonin. Edhe ky ki pa kujdesu që merë shambull për femna, si janë vetë femen, vetë e kam një nonë femen që është, e kam një gjyshe femen, ki pa kujdesu që të fuj për femnave. Po, apërshe, e me mërë shambull, unë e për shambull që tash, me mërë shambull, muj me shojt këto, po bët dikosh, dhe me mërë guja, dikosh me ma shojt mu nonën, am vjej noti, po asin e femen e kam në shpia. E kina shambull që to, që kam, masi po jo, unë për vete e kuptoj për që ashtu, unë e kuptoj që këto në konë është i kesh femnave, është, jena 2022 në vlovë, se nuk do me thonë, unë e për vete si kam kishë shok, një shok që dy i kam, nuk kam shok që ma, nuk kam, edhe aty i tham mike. Ta është i masi po thuti shambull, kja dulke, kja në nëstëp mua pas, pra pas kinav, e kum njës, po dhja, bedin, ka shprej diçka interesim për mu, po tani kur erdhë të... Ka shprej interesim për ty, Mark. Po, po, ti kishprej, mre. O, mu, pje, qa më kanë përqe, do fëtë të tuja që i kam lujt dhe kaj. Po, ti, jam me nivel pak më ndryshe. Po, po, ti në nivelin arti, po, hajt, do të pushe ko nivelin e vetë, nëse janë një të rëzatë të manarë, ti me shqip një të tretë. Hajt, qa, do mu shqit ashtis të je, ka të në në shumë jam ma djallëshe, jam në të farfurë, më në edukatës jam ma djallëshe të. Unë edhe zonën e kam të mërë. Se po të e kështë ashtë. Valen, ka posë, Shpërëm për nuk është, s'kam komunikim e të, kam probleme me të. Shpërëm të vishë flokë, e kuptum. Urna. Një këshile kësha apar, bes, që tha kur zdalë me... Ure nuk përmena që zdalë, në thashtë takim në bëjë, po diqka nuk e shë vetër me të. Orba, që tha kur, në ashtu e kina përru... Jemi mësu, në shpesh boj një, në ashtu e kina përru shpesh, e kina thonë kur zdalë me të, kina dalë. Tim ke thonë mu, sa për mu dhe për emisionit... Ani, që dhe Orba që po të thotë, po blikë kesh Orba po të thotë ti. Që ma që të shtyë, momentin e por që dalë me që tonë, ta ke mund hajde pështyë në ftyrë, po blikë kesh po të thamë. Po blikë kesh po të thamë. E, mëse gëzofësha emrin që e kam atërë. Ka të dime to, mëse gëzofësha këtë emrin që e kam. E gutë shumë. Ta shumë këto.